E sotmja, njësoj si 8 janari, kanë hyrë një histori si ditë dhimshme për demokratët dhe jo vetëm, për gjithë shqiptarët që duan normalitet, duan institucione të pavarura, duan t'japin fund konfliktualitetit, dhunës, propagandës, korrupsionit, i cili ka marrë formën e vetë më të lartë në qeverinë e Edi Ramës, dhe rruga për ta bërë këtë është që të qëndrojmë së bashku, sigurisht, duke parë njëri tjetrin në sy, duke pasur një vështrim kritik dhe vetë kritik mbi gjithçka ka ndodhur këto 30 vite, por mbi të gjitha, duke patur besim se së bashku shumica e shqiptarëve do t'ja dalë ta lë prapa tranzicionin dhe interesat e pakicës që e mban Shqipërinë peng. Zoti Basha, kam tre pyetje. Pyetja e parë është pse e fortifikuat celinë e Partisë Demokratike? Pyetja e dytë, a ju dhatë përgjigje prokurorëve në lidhje me dyshimet për njerëz të armatosur që janë ngritur nga grupi kundështar, pra i që quhet grupi i rithemelimit të Partisë Demokratike? Dhe pyetja e tretë, ju vini si një lider që po përpiqeni të largoni perishizmin nga Partia Demokratike. Si do ta kërkoni votën e demokratëve që sot janë më të përqarë se kur? Dhe në këtë kontekst, a jeni ju i gatshëm të përballeni me votën e tyre? Unë jam i gatshëm të marr çdo përgjegjësi që më takon, me qëllim që fjalët mos mbeten fjalë, por të kthehen në vepra. Dhe që fjalët kthehen në vepra, duhet me dojë mos të japim fund vallës 30 vjeçare të tranzicionit dhe valltarëve të tranzicionit. Këta valltarë të tranzicionit sot kanë një pengesë të patekalueshme që është Partia Demokratike, dhe pa diskutim, agenda atyre e parë dhe kryesore është ta përçajmë Partinë Demokratike, ta shkatrojmë Partinë Demokratike, dhe kjo nuk mund bëhet pa larguar kryetarin e zgjedhur të Partisë Demokratike. Të qëndrosh në krye të Partisë Demokratike sot, do të të qëndrosh fjalës që i kam dhënë demokratëve. Nuk është privilegj, është sakrificë, por një sakrificë të cilin e kam marrë përsipër me ndërgjegje të plotë dhe do ta çoj deri në fund me vendosmërinë më të madhe, sepse është një mision cili nuk mund ta braktis më shumë se sa mund braktis fëmijët e mi, apo nënën time, apo fëmijët tuaj, apo prindrit tuaj. Kështu që kjo është një betejë që nuk më takon vetëm mua dhe vetëm demokratëve, por ne jemi ballë kësaj betaje. Momenti, historia na ka vendosur në ballë kësaj betaje. I ftoj gjithë shqiptarët e ndershëm, edhe socialistët e ndershëm, ti bashkohen kësaj betaje, sepse e di që shumica absolute e demokratëve, edhe atyre që kanë kritika ndaj meje, edhe atyre që mund mos më duan mua për arsyet e tyre, e duan këtë betejë dhe fitoren e kësaj betejë, sepse pa të nuk ka të ardhmë. Betejë do me vota sot. Jo, dash përgjigje. Me votë. Po në lidhje me bunkerizimin se nuk më that për dy pyetje. Nuk preferoj që të notifikimin nëse e përftim. Nuk preferoj të kalojmë në metafora të tilla. Partia Demokratike, siç u kam thënë gjithmonë, ishte e përgatitur për çdo skenar dhe ne kishim një qëllim: të shmangin me çdo kusht atë që po kërkojmë me çdo kusht, gjakderdhja me 8 janar, dhe duhet të falenderoj të gjithë ato zonja, midis tyre dhe grashtë të zëna, dhe zotri që ishim brenda ndërtesës, por dhe ata demokratë që nuk ju pranuan dhe nuk ju bindën skenarit ogurzi që orkestroi Sali Berisha për përplasje mes demokratëve me 8 janar, që pa diskutim do të përfundonte me viktima.